Po pi rran, e, 2000 njerëz i e ka rran që pi ushti qa? punë. Po ju... Kush 2000 njerëz pi rran që pi dhu 500 vetë kanë në dolë. Ty Po po të çe po pengon dalë zhej, a do më punësimi. dalë zhej dhe një që zë. Ty e di që ty po të vjen zhek. Halil, ti je E di, mashtrues, ves ta o, dish, Halil, ves ta mashtruesi. dish Xhafer Goshi si Ti pun- se punëson për këtë deri vend sa, përveç atyre për deri që shet sa, diploma për fals. deri sa Edhe të që qeveria është Kurti. prokuroria, Për deri sa, diploma e kum thonë që të studio, kanë mu punësu në kek, ma E, bëjsh e s'mënesh o, be Halil. Halil, Halil, Nuk qysh mënesh be po mundesh ti Halil. me vendos për punësime? Unë nuk vendosi për punësime. Ndërmarrja publike Unë vendos. nuk vendosi për punësime, po vendos Ndërmarrja qeveria vendos. Kurti ku i set kriteret e Po jo, barabarta. e kom dërgu qitë kontrat në prokurori, për shkak të veprimeve të cilat po i flasin këta me mashtrimin e njerëzve që kam ja ndru edhe venat e punës, ata të rritë le të shkojnë, cilin vend pe dëni se Halili do të me ndru, Po se banare. 500 Fol për vena kontratën. pëlqojnë. Fol për kontratën. Per kontratën, Se ty po të ka edhe kushtu aty 2900 dolën. euro. Po s'po të pëlqen. Po pi rran, e, 2000 njerëz i e ka rran që pi ushti Për qa? punë. Po ju Kush 2000 pi rran? njerëz pi rran që pi dhu 500 vetë kanë në dolë. Ty Po po të çe po pengon dalë zhej, a do më punësimi. dalë zhej dhe një që zem. Ty të pengon punësimi zotri. Ty të Jo, pengon po, jo, po, po ti se ke se unë kur të kum ligjin. thonë, kur të kum thonë 2021 kanë mu punësu në kek, janë punësu 734 vetë. 734 vetë të komunës Halil. së Obiliqit janë punësu në kek. Halil, E ti- di që ty po të vjen Halil, zhek. ti je E di, mashtrues, ves ta o, dish, Halil, ves ta mashtruesi. dish Xhafer Goshi si Ti pun- se punëson për këtë deri vend sa, përveç për atyre deri që shet sa, diploma për fals. deri sa Edhe të që është qeveria një Kurti. prokuroria, Për diploma deri fals. sot të ekziston Albin Kurti, qeveria Kurti, banorët e komunës së Obiliqit kanë mu punësu në kek. Unë si kryetar komune i garantoj qytetarët e komunës së Obiliqit kom jam mbrojt të drejtën, nuk kanë më Jo, diskriminu, ti s'jau ke mbrojt sikur të nga drejtën, LDK-ja jo. jote, që tash po djel e po Jo, shitësh s'jau në ke. singlën e Zotni LDK. Thaçi, pse po S'ja fol? ke mbrojt të Ka dale drejtën. me Ah, diçka. Deqa, jo, a, jo, deqa, a, a, s'pa. Zha ka pak. Atë Na kum kena thonë që kriju tu. një ligj. A kena Atë a kem një ligj për Obiliqin? Atë kum thonë që A tu. kem një ligj për Obiliqin? Atë kum thonë që të studio, kanë mu punësu në kek, ma E, bëjsh e s'mënesh be o, Halil. Halil, Nuk qysh mënesh po be mundesh ti Halil. me vendos për punësime? Unë nuk vendosi për punësime. Ndërmarrja publike Unë vendos. nuk vendosi për punësime, po vendos Ndërmarrja qeveria vendos. Kurti ku i set kriteret e Po, jo, barabarta. Edhe i Pra, qet unë nuk kriteret, nëse diskriminohet, është i barabartë, po, pse nuk Obiliqi diskriminohen. është i barabartë Nuk me atë të diskriminohen. Prishtinës? Shiqa, nuk diskriminohen qytetarët e Ligji Jo, komunës. për ti po du Obiliqin. diskriminohen Patjetër. se të Obiliqit kanë O me hy jetë, punë. o Ku pe jetë. dim veç pak, ku pe dim që të Obiliqit kanë me hy në punë. Pse? Kjo është diskriminim. Qytetarët Veç të Obiliqit kanë me hy në punë? Qytetarët e komunës së Obiliqit. Po. Vetëm e vetëm nëse ju bëhet e padrejt, ata nuk munden me u punësu.